Unë si ministër i kësaj qeverie mbuloj një digaster shumë të rëndësishëm të ekonomisë. Ju jeni dhe ta zom është shumë në interes publik dhe në interes qytetarëve. Ta zom të informojmë se të bëjmë fillimisht një rezume të punës një vjeçare të mandatit. Janar-mars 2021, 24.96 milion euro pagesat për subvencione mbujtësi. Janar-mars 2022, 4.86 milion euro. Janar-mars 2023, 0.28 milion euro. Investimet kapitale mbujtësi për periudhën janar-mars 2023 janë 0%, kaq për mbështetjen për mbujtësi. Po, ky personin fjallë ka qenë kryeministër. Do të thotë qytetarët e Kosovës e din, unë mendoj që është manipulanti më i madh, mesën e manipulantëve më të mëdhej në skenën politike kosovare. Abdullahuti? Po, krejt këto dhona që ai ka pasqyruar janë të sakta, të pavërteta dhe janë gënjeshtra kështu të skrupulta. E para, zotnia në fjalë ka qenë kryeministër dhe në momentin kur e ka hartuar buxhetin, ose kur e ka aprovu buxhetin e vitit 2021, fermerëve të Kosovës ju ka mbetë 40 milion euro. Ndërsa 24 milionçi i periudhës janar-mars 2021 është vetëm kompenzim i një pjesës ose gjysma e obligimeve financiare që i kanë bet. Ndërsa 2022-ën ne nuk kemi mujt me aloku mjete në kategorinë as subvencionave as grantëve, për shkak se përfundimi vitit 2022 buxhetin ose këtë rast raportin kontraktual mes fermerit edhe ministrisë ka qenë 0-0. Janë kompenzuar 28.222 fermer me vlerë më në grantë dhe subvencionë ofër 70 milionë euro dhe nuk i kemi mbetë borxh asnjë fermeri. Ndërsa ky manipulatori del me manipulime të tilla për shkak se në 3 muajshën e parë nuk kishte qysh me dispozu subvencione për shkak se hartimi i programit i merr një muaj, udhëzimi administrativ publik, dëgjimi publik dhe paraprak i ka 28 ditë që i bjen fundi i shkurtit, hapja e shpallës publike zakonisht gjatë 30 deri në 45 ditë që i bjen futemi në prill, mande vjen procesi vlerësimit administrativ dhe kontrollit pagesat e para në afatin kohor të para që mundën mu realizu rreth korrikut të gushtit. Nuk ka shansa teorike ma përpara mu ekzekutu. Tash, edhe sa i përket çështjes së investimeve kapitale, po nuk mundet me pas investime kapitale për projekte të vogla për ministrit, sigurisht është Ministria e Bujqësisë ku 2% e buxhetit total është investime kapitale. Realizueshmëria në rast se flasim për vitin 2022, të investimeve kapitale është 81.81% Ministrisë e Bujqësisë. Po ai nuk është ndaj parametër me cilën 2022-ën. Jo, 2023-ën i ki po, deri në nëntor i ki 7% veç. Jo, nuk është 7%, është shifra më e madhe. Çfarë më ke thënë? Gjithçka nuk është relevante, faton. Nuk është relevante kjo faton. Kjo po jo, po tash të relevancën. Pja përcakton një pjesë, jo, po jo, unë po them që ka edhe kur ka qenë 81.81% nuk është ndaj sukses me cilën burrën për shkak se është